Ka qenë burgu më famkeq i sigurisë lartë, imbiquajtur ishulli idealit apo fortesa, për shkak se prej andej, Aratisja konsideroi e pamundur. Por një gjë e tillë nuk i pengoi të dënuarit që të tentonin largimin. Kjo javë shënoi 75 vjetorin e të ashtuquajturës Beteja Alcatrasit, përpjekja më e madhe për të ikur prej andej që përfundoi në një lumë gjaku. E përditshmja britanike Daily Star hartoi një listë me 15 fakte interesante mbi burgun e ngritur në ishullin e shkretë shkëmbor me të njëjtin emër. I mbrojtur mirë nga rojet dhe i rrethuar nga rryma të forta ujore dhe shkëmbin të ashpër, vetë kushtet ishin të tilla që të mos lejonin Aratisjen. Në Alcatraz u mbajtën në rrjedhën e viteve mbi 1500 të burgosur të rrezikshëm, të cilët qëndronin në qelite vogla 3 me 2 metra. Një prej dënimeve më të ashpra që jepeshin aty ishte mbyllja te vrima, qelia më e errët e izolimit. Në Alcatraz kreu 4 vite nga dënimi i tij në vitet 30 gangsteri famkeq Al Capone, të cilin nuk e burgosën dot për krimet e tij, por e dënuan për evazion fiskal. Sipas të përditshmes britanike, thuhet se fantazma e tij ende shfaqet në burg, bashkë me kitarën e vet të preferuar karakteristike, banjo. Të vetmit që arritën të largoheshin nga Alcatraz ishin Frank Morris me vëllezrit John dhe Clarence në vitin 1962. Por trupat e tyre apo ata vet nuk u shfaqën më kurrë, çka bëri të mendojë se ishin mbytur, edhe pse disa pretendojnë se treshja arriti të mbijetonte.